أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد قال الله تعالى في القرآن الكريم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي صدق الله العظيم فلندريمت إتاكوين الله جل شانه Salavatet qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe mbi familjen e tij të ndershme. Dëgjues të nderuar. Prindi ka disa detyra të caktuara ndaj fëmisë së vet, të cilat duhet t'i realizojë me qëllim që të kryejë obligimin e tij si prind. Prej obligimeve të prindit ndaj fëmisë së tij është edhe zgjedhja e emrit të mirë dhe të bukur, me të cilin do të identifikohet përgjatë jetës së tij. Për këtë shkak duhet të zgjedhet një emër i cili në mënyrë të denjë do të përfaqësojë identitetin e fëmisë tonë. Emri nuk është i përkohshëm, por i përhershëm. Me këtë emër do të thirret në fëmijëri. Këtë emër gjatë tërë jetës do ta ketë në dokumente. Me këtë emër do të thirret në shkollë, në punë dhe në shoqëri. Kur të vdes tallkini bëhet me këtë emër. Në mbishkrimin e varrit i shkruhet ai emër, edhe në ditën e gjykimit do të thirret me pa atë emër. E do të përfundojë në xhennet apo xhehenem me atë emër. Pra, emri është i përhershëm me qenjen njerëzore, andaj duhet zgjedhur më të mirin. Sot hasën në prinder të cilët për fëmijën e vet zgjedh emrat nga filmat serial të cilët po imponohen vazhdimisht në ekranet tona. As pak nuk hulumtohet kuptimi i atij emri. A ka të bëj diçka ai emër me fenë dhe kombin ton? Pra, thjesht që të gjej diçka moderne sipas logjikës së tyre, duke mos shikuar pasojat që shkakton me këtë veprim. Feja islame ka paraprak rregulla të caktuara edhe në lidhje me emrat e fëmijëve që duhet i zgjedhim. Kështu në vim do të flasim për disa rregulla të caktuara që prindrit duhet i kenë parasysh kur të zgjedhin emrin për fëmijët e vet. Fillimisht do të kujdesemi që emrin të cilin e zgjedhim për fëmijën tonë të ketë kuptim të mirë dhe të bukur, sepse me të do të thirret edhe në ditën e llogarisë në botën tjetër, e nëse nuk ka emër të mirë, do të jetë nën çmim për të në atë ditë. Transmeton Abu Darda radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Ditën e gjykimit do të thirreni me emrat tuaj dhe të baballarëve tuaj. Andaj emërtoni fëmijët tuaj me emra të bukur." Këtë hadith e shënon Imam Abu Davudi dhe Imam Ahmedi. Prej emrave më të mirë që mund të zgjedh një prind për fëmijën e vet janë emrat që tregojnë adhurimin e Zotit dhe robërimin ndaj tij. Transmeton Ibni Omeri radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Emrat tuaj më të dashur për Allahun janë emri Abdullah dhe Abdurrahman." Këtë hadith e shënon Imam Muslimi. Më pas duhet të shikojmë në emrat e pejgamberëve, sepse ata janë shëmbulltyra jonë. Janë njerëzit më të dalluar dhe më të dashur të Zotit. Kështu që ne duhet të zgjedhim fëmijëve emrat e pejgamberëve që të shpresojmë të marrin ndonjë veti të emrit që bartin. Transmeton Ebu Wahb el-Gjushemiu radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Emërtohuni me emrat e pejgamberve. Emrat të cilët më së shumti i don Allahu janë Abdullah dhe Abdurrahman. Emrat më të sinqert janë Harith dhe Hamam. Emrat më të këqi janë Harb, luft, dhe Murre, i thi." Këtë hadith e shënon Imam Buhariu dhe Imam Ebu Davudi. Gjithashtu lejohet dhe preferohet që të vendojmë emrin e më të dashurit të krijesave. Vulës e pejgamberisë, emrin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Pra neve si besimtar, na lejohet të përdorim emrin Muhammed, siç transmeton Xhabir radhiyallahu anhu, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Emërtohuni me emrin tim, por jo me llogapin tim, se unë jam Kasim që ndaj mes jush." Këtë hadith e shënon Imam Buhariu dhe Imam Muslimi. Por, kur t'i vendohet emri Muhammed, duhet të respektohet emri, e jo të tallemi me emrin e ti, apo t'i bëjmë shkurtesa, sepse ne kemi zakon që ja vendojmë emrin që e zgjedhim, e pastaj të njëjtin emër e shkurtojmë. Nëse i vendon emrin fëmijës Muhammed, e thirr Meti. Nëse i vendon emrin Abdullah, e thirr Duli. Nëse i vendon emrin Hasan, e thirr Cani. Nëse i vendon emrin Umar, e thirr Meli. E shumë shkurtesa të ndryshme dhe njëkohësisht të çuditshme, të cilat i dëgjon tek ne. Tek turqit është një shprehi që t'i ndryshojnë emra që kanë peshë fetare, si Muhammed apo Fatime, duke i modifikuar në Mehmet dhe Fatma, me arsyetimin se nëse dikush i ofendon, të mos ofendoj emrat e bekuar të tyre, por të jetë një emër tjetër në vend të tyre. Por edhe pse të modifikuara, përsëri rënja e emrit ka ngelur e pandryshuar.
përkundrazi prej rastit të më lartësekur, kur ndryshohet edhe esenca e emrit. Tek ne po ashtu ekziston një traditë ndryshimi të emrave në tërsi, ku në vesh i thirret fëmijës një emër, kurse në jetën e përditshme njihet me tjetër emër. Ka raste kur njeriu e ka emrin Burhan, kurse njerëzit e njohin me emrin Rauf, dhe kështu raste ka me Mira, me çka shkaktohet konfuzion në mes njerëzve dhe huti. Andaj njeriu duhet të thirret me emrin që i zgjedhet nga prindrit dhe i njëjti të figurojë në dokumente. Tash ka filluar të praktikohet edhe një metodë tjetër manipulimi me emrat, ku disa prindër të cilët janë simpatizant të verbër të kulturës perëndimore, po njëkohësisht duan të jenë edhe fetar, kërkojnë që fëmijës t'i thirret në vesh një emër fetar, për shembull Ramadan, kurse në jetën e përditshme të thirret me emrin Daniel ose diçka tjetër. Prandaj, prindër të nderuar, mundohuni të jeni të vendosur në fe, dhe mos u luhatni që një herë të anoni ka feja e herën tjetër ka kultura perëndimore laike. Neve si musliman nuk na lejohet të përdorim emrat e huaj, që nuk kanë të bëjnë asgjë me fenë dhe kulturën tonë, sepse ne kemi identitetin tonë dhe nuk duhet të përzim kulturën tonë fetare me ato të huajat që nuk kanë asgjë të përbashkët me ne. Disa prindër dëgjojnë këngë të huaja apo shikojnë filma perëndimor, e kur i pëlqen ndonjë emër i ndonjërit prej këngëtarëve dhe artistëve, atë emër e përdor për fëmijën e vet. Por kjo nuk është e tolerueshme për një besimtar të vërtet musliman. Po ashtu nuk na lejohet të përdorim emrat cilat janë karakteristike ndonjë feje të caktuar, si Krist, Buda, Krishna apo të ndonjë ideologjie të caktuar si Marx, Lenin, emra të tjerë. Nuk na lejohet të përdorim emrat të cilat kanë kuptime të adhurimit të diçka tjetër përpos Allahut. Si emri Abdul Uza, rob i idhullit Uza, Abdul Shems, rob i diellit, Abdul Hajar, rob i gurit, emrat e ngjajshëm me këto kuptime. Ndalohen emrat e objekteve që disa grupacione i adhurojnë ato, si emri planetit Venera, Jupiter, Saturn, Ylli, Afrodita e shumë të tjera. Si pas fejës islame, ndalohen edhe emra që kanë për qëllim mendje madhësin apo tiranit. Nuk lejohet të vendohen emrat e zulumqarve dhe diktatorve. Transmeton Abu Hurairah radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Emri më i shumtuar të Allahu në ditën e kiametit është emri njeriu që quhet Melikel Emlak, mbreti i mbretërve, ndërsa nuk ka sundues tjetër përveç Allahut. Këtë hadith e shënon Imam Buhariu dhe Imam Muslimi. Pejgamberi sallallahu alejhi wasallam nuk ka toleruar që një besimtar të mbajë emrin e keq, por se çdo herë i ka këshilluar që të ndryshojnë emrat që kanë kuptim të keq me ndonjë emër të bukur. Pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ia ndryshoi emrin një gruaje e cila kishte emrin mëkatare, sepse feja islame lufton mëkatin e nuk toleron që t'i bëhet reklam mëkatit në asnjë mënyrë. Transmeton Ibni Omer radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alejhi wasallam një gruas që quhej Asie, pra në kuptim mëkatare, ja vendoi emrin Xhamile, e bukur. Këtë hadith e shënon Imam Muslimi në Sahih. Po ashtu i kanë ndryshuar emrat që kanë pasur përmbajtje të dhunës dhe luftës, sepse feja islame nuk e toleron dhunën, pasi është fe e paqes dhe harmonisë. Transmeton Aliu radiallahu anhu se kur i ka lindur djali, i ka vënduar emrin Harb, luftë, e pejgamberi alayhis salam ja ndroi në Hasan. Po ashtu edhe të dytit ja vendoi emrin Harb, e pejgamberi alayhis salam ja ndroi në Husein. Dhe djalin e tretë që e quajti prap Harb, ja ndroi emrin në Muhsin. Transmeton Sahal ibn Sa'd radhiyallahu anhu se te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e dërguan një fëmijë të vogël, ai e pyeti se si quhet, e pasi i treguan, ai tha jo, por do të quhet Mundhir. Edhe këtë hadith e shënon Imam Muslimi. Një tjetri që quhej Shihab, që ka kuptimin e zjarrit, ja ndroi emrin në Hisham, zemër bardh, fisnik. Dhe një tjetri që quhej Zahm, turm, ja vendoi emrin Bashir, përgëzues. Ai jo vetëm njerëzve, por edhe vendeve u androntë emrat nëse kishin kuptim negativ ose simbolik të keqje, dhe u vendonte emrat të mirë dhe të këndshëm. Transmeton Berabin Azib radiallahu anhu se pejgamberi alayhis salam ka thënë: Kush e quan Medinën Yathrib, Allahu e falë atë. Ajo është Tabe, ajo është Tabe. Pra qytetin që quaj Yathrib nga Tresa e quajti Medinë dhe Tajbe e mirë. Besimtarit musliman nuk i lejohen emrat e kafshve, shpezve dhe insekteve, sepse njeriu është shumë më i ndershëm dhe i lartësuar se këto krijesa, që të merr epitetin dhe emrin e llojit të tyre që të identifikohet me ta. Dëgjojmë shpesh të përdoren emra si luan, shpend, shqiponj, flutra e shumë gjallësat e egra, cilat nuk kanë asnjë pikë të përbashkët me muslimanin dhe nuk janë identifikim i muslimanit.
Transmeton muslimin se ka shkuar të pejgamberi a.s. dhe pyeti për emrin e ky ju përgjithse quajnë Gurab, me kuptim sur, a i tha se prej sot do të quesh muslim. Edhe këtë hadith shënon Imam Buhariu në Edebul Mufrad. Dikush mund të thot se ne duhet të ngjallim emra Shqip e jo emra Arab. Këtu do të bëjmë një vërejtje se emra që përdorim janë emra Islam e jo emra Arab, sepse ka shumë fjalë Arabe që në përkthim kanë kuptime të liga, por ne nuk i përdorim ato, por vetëm ato që kanë ndërlidhje me fenë tonë Islame. Ne pa më lartë se dhe emrat Arab që nuk kanë qenë me kuptim të mirë pejgamberi alayhis salam i kanë ndruar me të tjerë. Feja jo nuk e ndalon që të përdoren emrat në gjuhën Shqipe, por që kanë kuptim të mirë dhe aludojnë në gjëra pozitive, si për shembull emri bujar që aludon në bujarin, emri fisnik që aludon në fisnikri, emri besnik që aludon në besnikrinë e njerëzit, emri besa për vajza që tregon për mbajtjen e besës, emri shpresa që tregon për pasjen shpresë, drita, e shumë emra me kuptime të mira. Por nuk lejohen emra që kanë prapavitë kulturës laike apo të krishtere, pasi ne shqiptarët kemi popull që ka në vete edhe shqiptarë që i takojnë fesë krishtere. Emrat e tyre nuk lejohen për ne, si për shembull Anton, Djelza, Filip, Gjin, Gjergj, Greta, Josefina, shumë emra që në internet mund t'i gjeni në titullin e kërkimit emra katolik për djem dhe vajza. Po ashtu gjejmë në përjetës sociale faqe të ndryshme që shpërndajnë emra kinse me prejardhje, iliro, pelazge, që as pak nuk u dihet kuptimi dhe domethënia e tyre. Andaj, emra të tillë si Alper, Alzan, Aranit, Arbian, Adamata, Agrina, e shumë emra që mund t'i hasni në për këto faqe, nuk kanë asnjë pikë të përbashkët me kulturën tonë islame dhe janë të huaj për ne. Andaj ne nuk kemi nevojë të ringjallim emrat e idhujtarëve dhe paganëve, por se kemi emrat e fesë tonë dhe na mjaftojnë për gjithçka. Nuk na lejohet neve si musliman të nënshmojmë dikë dhe ta thirrim me ndonjë emër të cilin ai nuk e pëlqen apo e urren. Thot Zoti në Kur'an, dhe mos etiketoni njëri tjetrin me llogapet këqija. Kjo është ajeti i 11 i surës Hujurat. Njëherë Ka'b bin Maliku u fjalos me Abdullah ibn Hadrat dhe ky i fundit i thati, o Arab, me kuptim në nënshmues. E Ka'b i thati, o Jahudi, sepse para se të bëhet musliman, kishte qenë Jahudi. E këtë ja rëfën për nga mirët ale islam dhe atëherë zbriti ajeti më parshëm. Taberiu thot se ky ajet ndalon të thirë muslimani një musliman tjetër, o i prishur, o i pandershëm dhe kuptime tjera. Pra nuk duhet ta thirrim njëri tjetrin me emra nënshmues, me emra që tregojnë poshtërsimin, si thirrje raciste o zezak, apo thirrje nacionaliste, si që themi në Romve Majup, apo si që na thonë neve Maqedonasit Shqiptari, e thirrje të ndryshme. Po ashtu është nënshmuese të thirrim dikë me një emër që nuk kupton të me trupore, si o i verbër, o sakat, o topall, e thirrje të ngjajshme. Pasi treguam disa rregulla kryesore që duhet i kemi parasysh në lidhje me emrat, tash do të flasim në lidhje me rregullat e emërtimit të fëmis. Emri vendohet në ditën e 7 sipas hadithit që e përcjell Semura radhiyallahu anhu, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Secili fëmijë është penkë i akikës së tij." Andaj ditën e 7 për të therët i priten flokët dhe i vendohet emri. Këtë hadith e shënon Abu Davudi, Tirmidhiu dhe të tjerë. Por ka mundësi t'i vendohet edhe në ditën e parë të lindjes, sidomos në ato vende ku që në ditën e parë të lindjes në spital kërkohet t'i caktohet emri. Transmeton Enes ibn Malik radhiyallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u ka thënë atyre: "Sonte më është lindur një djalë, atij ja vendova emrin e babait ton Ibrahim." Pra, nga kjo hadith shohim se që në ditën e parë të lindjes ja ka vënduar emrin birit të vet. Bedruddin el-Ajni thot se nëse nuk i pret akika, ja vëndon emrin në ditën e lindjes, e nëse i bën akika, ja vëndon emrin në ditën e 7. Kur të marim fëmijën për t'i vënduar emrin, preferohet t'i thirret e zanin e vesh, që gjëja e parë që të dëgjoj fëmija në këtë botë të jetë emri Allahut, dhe dëshmia se nuk ka zot tjetër përpos Allahut dhe se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i tij. Dietarët janë ndarë në mendime sa duhet t'i bëhet ky ritual fëmis apo jo, ku sipas Shafive dhe Hambelive është sunnet. Malikit e konsiderojnë veprim të qërtueshëm. Ibn Abidini, prej dietarëve Hanefi, thotë se është mendup të thirret ezani fëmis, por se nuk e pranojnë të thirret i kameti në veshin e majt. Edhe pse ka disa hadithe për këtë veprim, por për ato hadithe ka kritika nga dietarët. Transmeton Abu Rafiu radhiyallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thirrur ezanin në veshin e Hasanit, Birit Aliut dhe Fatimes. Këtë hadith e shënon Abu Davudi në Sunan Tirmidhiu dhe të tjerë.
por disa djetarë kanë thënë se hadithi është i dobët. Transmeton Ebu Rafiu radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thirrur ezanin në veshin e Husejnit dhe Hasanit kur janë lindur dhe ka urdhëruar për këtë. Këtë hadith është në Taberani në Muxhamul Kebir, por Haythamiu thot se hadithi është i dobët. Më pas transmeton Husein bin Aliu radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Kujt i lind fëmijë, le t'ia thirr ezanin në veshin e djathtë e i kametin në veshin e majtë, dhe do t'i largohet atij e keqja." Këtë hadith është në Abu Ya'la në Musnad, Bejhakiu në Shu'ab, por Haythamiu edhe për këtë hadith thot se është i dobët shkaku i një transmetuesi. Më pas transmeton Ibn Abasi radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thirr ezanin në veshin e Hasanit, birit Aliut, në ditën kur është lindur. E thirri ezanin në veshin e djathtë kurse i kameti në veshin e majt. Këtë hadith është në Bejhakiu, i cili vetë thot se në sinxhir ka dobësi. Pasi t'i këndojmë emri në vesh, atëherë i bëhet një ritual tjetër që në terminologjin fetare i thonë tahnik. Me tahnik nënkuptohet lyerja e qelëzës së gojës fëmis me ndonjë hurme, apo diçka të ëmbël. Ky veprim është i preferuar. Transmeton Ebu Musa radhiyallahu anhu, i cili ka thënë: "Mua më lindi djalë dhe shkova me të te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ai ja vendoi emrin Ibrahim. Pastaj ja farkoi qelëzën e gojës me hurme tahnik dhe u lut për të, e bekoi dhe ma ktheu." Ky është atë djali i madh i Ebu Musës. Këtë hadith është në Buhariun Sahih. Më pas preferohet që fëmijës t'i qethin flokët dhe të njëjtën e masim në peshore, aq gram sa do peshojnë flokët, në kundërvlerën e saj në argjent japim lëmosh. Për shembull, nëse flokët peshojnë 2 gram, do të shohim se sa kushtojnë 2 gram argjent. A nëse ato kushtojnë për shembull 2 euro, japim 2 euro sadaka. Transmeton Muhammed bin Ali bin Husseini se Fatimia radhiyallahu anha bie e pejgamberit alayhis salam i ka matur flokët e Hasanit, Husseinit, Zeinebit dhe Umu Kulthumit dhe ka dhënë sadaka në kundërvlerë të argjendit. Këtë hadith është në Imam Maliku në Muwatta. Qethja flokëve fëmijës apo sa lindur sipas Hanefive është mubah në ditën e 7 e nuk është sunet apo vajib. Pra, nëse i realizojmë këto rituale, kemi vepruar mirë dhe nuk ka ndonjë pengesë, por nëse janë lëshuar, nuk do të thotë se kemi bërë ndonjë mëkat. Thjesht të gjitha këto shërbejnë për të na kujtuar dhuntitë e Zotit ndaj nesh, për të cilat duhet të jemi falendërues. Përfund ju ngelni përzemërsisht të përshëndetur me përshëndetjen Islam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.